Kemi folur shpesh zotë Semanaj edhe zonjusha e nderuar në këtë emision për punësimin e të rinjve dhe sigurisht deklarata e kryeministrit shqiptar ishte një deklaratë që na mbushi me shpresa dhe me kënaqësi, por në fakt nuk e dim nëse është e vërtet apo jo dhe pikrisht sot jemi mbledhur për ta diskutuar paksa vërtetësinë e kësaj deklarate. Po më para do doja të drejtohesha zonjës Koka. Ju keni kohë që merreni me një profesion që është i ri, por duke që është edhe fitim prurës. A mund na flasësh pak për këtë profesion, sa të ardhura të sjell, si e ke gjetur, çfarë lloj marrëdhënie ke me punëdhënësin apo klientët? Patjetër, unë kam ushtruar si profesion për një kohë për gati 3 vite, por jo në platformë dhe jo në një mënyrë të drejtë për drejtë që të quhesha menaxhuese rrjeteve sociale. Mm-hmm. Kam vetëm 3 muaj që unë jam regjistruar në platformën e Upworku dhe të Fiverrit. Okay. Edhe mund të them që ka qenë një ndër vendimet më të mira që kam marrë, me plot gojë, pasi kam mundur të komunikoj dhe të gjej punë me persona që jetojnë jashtë Shqipërisë. Dhe kam kuptuar që puna e njëjtë që do të bëja për një person në Shqipëri vlerësohet shumë ndryshe. Dhe kur themi shumë ndryshe, ti ke kërcyer ke këto shifrat nga 2-3-4 mijë euro në muaj apo jemi larg apo afër? Unë punoj si një menaxhues e rrjeteve sociale, dhe puna ime mund të vlerësohet në bazë të orës, që mund të jetë të shkojë deri në 9 dollar ora, ose shuma minimale për një muaj mund të jetë tek 400-500 dollar.